Mr. Palmer, Zotë Palmer, si shihni marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë 30 vjet pas rivendosjes së tyre? Është diçka vërtet e arzakonshme që ne po festojmë 30 vjetorin këtë vit dhe presim 100 vjetorin e marrëdhënieve Amerikë-Shqipëri në vitin 2022. Vizita ime e parë në Tiranë ka qenë në vitin 1993, vetëm 2 vjet pas rivendosjes së marrëdhënieve dhe u prita nga ambasadori William Ryerson. Sigurisht, duke parë Shqipërinë sot, duke parë Tiranën sot dhe duke krahasuar me 28 apo 30 vjet më parë, ka pasur një rritje të jashtëzakonshme. Jam mjaft i sigurt se këto prirje do të vazhdojnë në të ardhmen. Nëse i pyet shqiptarët sot, pritshmëritë e tyre për angazhimin e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri janë shumë të mëdha. Njerëzit gjithmonë pyesin, pse Shtetet e Bashkuara nuk bëjnë më shumë për Shqipërinë, pasi ne jemi dhe partner strategjik. Cili është mendimi juaj? We deeply value the partnership. Ne vlerësojmë thellësisht partneritetin që kemi me Shqipërinë. Shqipëria është një vend që kontribon jo vetëm për paqen dhe sigurinë rajonale, por edhe për paqen dhe sigurinë globale. Ka qenë një partnere e jashtëzakonshme për ne në aleancën e NATO-s. Është një marrëdhënie që ne vlerësojmë, që ne mendojmë se ka shumë potencial në rritje dhe ku unë parashikoj që Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të investojnë mjaft energji dhe kapital politik. Shqipëria përballet me zgjedhje së shpejti dhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, po bën presion mjaft të fortë për lista të pastra të kandidatëve. Pse është kjo një përparësi kaq e madhe për Shtetet e Bashkuara? Si lidhet kjo me sigurinë e Shteteve të Bashkuara? Forca e demokracisë në Shqipëri ka rëndësi thelbësore për marrëdhëniet Amerikë-Shqipëri. NATO-ja është jo vetëm një aleancë interesash, por edhe një aleancë vlerash. Në hapësirën demokratike në Shqipëri ka pasur shumë hapa pozitive dhe ka ende shumë punë për të bërë. Ne u ndjem shumë të kënaqur që pam parlamentin shqiptar të miratonte legjislacionin në përputhje me rekomandimet e ODIR-it për reformën zgjedhore. Ne duam të shohim që legjislacioni i ri të vihet në zbatim dhe që zgjedhjet e prillit të kryhen në bazë të standardeve më të larta ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara për të mbështetur demokracinë, qeverisjen e mirë, shtetin e së drejtë në të gjithë botën. Kjo është sidomos e vërtet kur flasim për një partner amerikan dhe një aliat amerikan. Pra, ne kemi një interes këtu, kemi një interes tek rezultati. Ne duam ta shohim demokracinë shqiptare të lulëzojë, të rritet dhe të zhvillohet, po ashtu si edhe publiku shqiptar. Justice reform. Ka patur një shtytje të vazhdueshme nga Shtetet e Bashkuara për reformën në drejtësi, e cila po vazhdon prej disa vitesh. Si do të siguroheni ju që pas reformës Shqipëria nuk do të rrëshqasë prapa dhe se rezultatet e arritura nuk do të përmbysen? Më duket se është një pyetje e rëndësishme. Po, është një pyetje e rëndësishme dhe unë mendoj se është e rëndësishme të theksohet përparimi i bërë. Tani kemi kuorum për gjykatën kushtetuese e cila është formuar. Gjykata e lartë po shqyrton çështje, kanë filluar të trajtohen çështjet e prapambetura, procesi i verifikimit po funksionon. Shtetet e Bashkuara janë të angazhuara për të punuar me partnerët tanë shqiptar që reforma gjyqësore të mos e humbas forcën dhe që përparimi i bërë të vazhdoj, që të vazhdoj prirja e drejtanishme. Ne mendojmë se sundimi i ligjit është thelbësor për demokracinë, për rritjen dhe begatin. Pritshmërit tek shqiptarët kanë qenë gjithashtu shumë të larta për investimet ekonomike nga Shtetet e Bashkuara, por nuk kemi parë investime serioze deri tani që nga rivendosja e marrëdhënieve dekada më parë. Ç'mendoni? Mendoj se ka pasur disa investime të rëndësishme amerikane. Exxon ka qenë aktiv, Bechtel është aktiv. Me përparimin e Shqipërisë në institucionalizimin e sundimit të ligjit, qeverisjen e mirë, transparente e të përgjegjshme, kjo do të jetë një magnet për biznesin amerikan. Biznesi amerikan shkon atje ku mendon se mund të ketë fitim, atje ku mendon se interesat e tij do të respektohen nga një sistem i pavarur gjyqësor. Ju keni theksuar më parë se qasja e Shteteve të Bashkuara ndaj Ballkanit Perëndimor, duke përfshirë Shqipërinë, nuk ka ndryshuar me ndryshimin e administratës. Por a do të ketë Departamenti i Shtetit në ndrejtimin e sekretarit Antony Blinken një qasje më pak të drejtë për drejtë në kuptimin e ndërtimit të demokracisë apo në fusha të tjera?
democracy building or other areas? I think Secretary Blinken, President Biden. Unë mendoj se Sekretari Blinken, Presidenti Biden e kanë bërë plotësisht të qartë investimin e tyre në demokraci, në qeverisjen e mirë dhe në sundimin e ligjit. Unë mendoj se këto kanë qenë dhe do të vazhdojnë të jenë thelbësore për interesat amerikane në Ballkanin Perëndimor, dhe unë e shoh se administrata Biden-Harris është e angazhuar fort për të mbështetur demokracinë, reformën e drejtësi, transparencën dhe sundimin e ligjit. Kjo do të jetë thelbësore për angazhimin tonë. That'll be fundamental to our engagements. Mr. Palmer, there has been a lot of Zoti Palmer, është folur shumë kohë të fundit për të ashtuquajtur në diplomaci vaksinash, të ndjekur nga Kina dhe Rusia në Ballkan. A jeni të shqetësuar se Shqipëria mund të jetë në shënjesër? Albania may be a target. Well, we'd like to Ne do të dëshironim të shihnim që të gjithë në Ballkan të kenë qasje ndaj vaksinave dhe kjo është arsyeja pse administrata Biden-Harris po jep deri në 4 miliard dollar për të mbështetur nismën COVAX. Ne mendojmë se përmes COVAX-it dhe bashkëpunimit shumëpalësh, bota mund të sigurojë më së miri shpërndarjen e drejtë të furnizimit me vaksina. Unë jam gjithashtu I bindur se në javët dhe muajt e ardhshme, furnizimi me vaksina do të rritet në mënyrë eksponenciale dhe do të ketë vaksina të mjaftueshme për të gjithë. Mr. Palmer, thank you very much. Well, thanks very much for having me on the show today. I'm grateful for it.